Po. Dhe e katërta punës, bi pre e lojnave të tyne, me na bone karshëllik. Kjo është me shumë e shumë Shu total. Është shumë e shumë. Dhe pesta punës është krye qytetare. Si? Është krye qytetare. Ja pra që nuk do të thot në njëherë. Që që mora më unë sëru, ja kishte të regu ati të gjitha. Pa lidhje. Se e digjoja duke... Ata duke udhë kunja, kupto? Të marrë. Mua më ka bërë para fakiri, më bërë një rast që më kërkoj një nder vetë, edhe aty e kuptova. Më kërkoj nder që të flija, me të se iku Nuri. Po e di. Se ishim në të fakirë, bë. Ashtë më kërkoj. Edhe unë kam shumë... Ku me të nëndi? Se di. Kush mbeti? Është në Plevicë, është në Plevicë. Dhe e bëra me që se unë e kam shumë të merë me ndër krevati. E kam 5 dila. Po ma kishin qeshtë, po me ty e të qka do t'il, po. Nuk e kejden që kam bërë. Të marrë. Një talje të kategorisë, jo si fantazëm, jo kështu si më shenë gjumë. Unë një gjoja ndërko bashkë me këta, që i thashe ti ishe në grupin e Uvuan Dueli, që kjo ma kërkoj mua si gjërë. Jam ngrit pastaj nga mesi durova sa durova, se isha për gjunë, po zgjoha, se ti e ke parasysh ku je gjunë, pas fillon në ajo talja, jo, gjonë. A jam ngrit, thash, skefa, i thash, falë, ty Ester, thash, më vjen keq, po më po largohet, me gura për ty, po nuk mundem dhe një kravatin ti. Kjo bashkë me ata, aty e kuptova që kisha të bëja me të njëjtën kategori, se tani ti kur bësh, do më thënë një pjesë. Gjeli qik shu, pasaj, po ke fakiri ndryshova, po me sa duket pasaj që pjesë e lojës, që ta marrë me gjithë, unë nuk jam ashtu dali. Unë që të flasë me të gjithë, nuk do të thot që e mbaj mirë me gjithë. Unë flasë sepse ashtu e kam edukat, po nuk do të thot që e mbaj mirë. Kupton, qëndrimi do të mbaj ka shi ati robi që ka gabim. Më kupton kush dallimi? Dallimi i qëndrimit dhe tjetër gjë që të flasësh se ke edukat qytetare, që do të flasësh, do thuash me mëngjes, do thuash me mbrëma, do thuash dy gjëra. Për qëndrim, ka shi një kauze, unë do mbaj kur është për të mbajt. Kush do që tjetë? Si që kam të regu, ti e di vetë. Kurse kjo më doli në shteg, në këtë rast, edhe pa ndodhur me mua, se unë se kisha në një afrimitet, unë ja bëra si favor, po dhe pa ndodhur me mua... Po si goca jote më lele? Fix. Që ajo, mos në tije e keqem të e thash, mirë, po aty, ashtu, pas taj prap, u shkënjeva, pësova si shkënjiva, thash, si kam zi. Dali, shkënjim total, se vetëm prej albës, më u bashku me to dhe më thanë, është, nuk e di. Më mirë, robi rri vedë, ama atë po s'kishte kuptim, pra se ajo iku që iku, kjo du të rregullon të gjërat e veta. Jo të... It's okay, gjithë cili për vete më fund. Po pa tjetër, nëse kështu kuptojnë gjërat, po e kisha kuptu më përpara kjo. Këtë duhet të them. Po unë du të them që Tirancat i desha. I deshe? Afër. Edhe pse unë jam soliste, Lali. Ashtu jam dhe. Sederli e randi. është i papa e du shumë. Po është Sederli. Sederli? është i papa. Nuk ka gjë, po s'ka keqadarshje. Ja, s'ka shanse. Këtë ka. Dhe është qytetar, mbi gjitha. Pra ne e dufër. Se tani, gjithë e kemi nga një gjë. Unë jam me motive, ai është Sederli, ja këto kemi. Ti e i ftot, ka qësi qërave, po je shumë qytetar. Një keq për ju të dy, se e keni hangër kështu për me,
pa punë e madhe, se kam të qef thash, që në mos të ishe ti, unë kam qenë në sulm gjithkohës, dali. Nuk kam qef që për me e me. Po kështu për njëri tjetri do goditemi, se s'ke qa bësh këtu. Po ne po tash, po unë ndihem keq. Ti rapshe, unë e vlerësoj që e thua, po unë kam qenë që ditën e dytë këtu e kuptova. Po edhe që i flas, që e bëj, që e thua të i bëj me plan gjona, nuk jam tip, a kuptoj, se du që nuk du fare të ndjeni ju, apo kuptoj, sikur unë kam tradhtu besimin tuaj, po thjesht nuk njihem unë mirë që ju të goditeni për meje. Se me atë rast, kam qef dalun, a kuptoj i keqe që a shife, a ke parasysh, basta e u futi më mirë ashtu. Se sa... Shiko, unë pse s'përfshihem në politikë, të parët e mi, së gjyshim ka qenë iluminist, poliglot, i gjithanshëm. Formoj, ishte një nga ideatorët që formoj... Me pi kafe. Me pi kafe, dhe. Basta thot, kafja pijet tavolin. Basta e ka gjithmonë një merak, e kupton ti? Basta është shumë xheloz si natyrë. Kur shef ca njerëz që janë rehat. Pra afër do rrini o burr. Jo më se kam me këtë. Kam kur shef ca njerëz që janë rehat, ti nuk shef dot, rish vet ul edhe ata rehat. Pse me ne ishte ai. Do ta vë edhe në prajm. E kupton që ti nuk shef dot njëri rehat. Se duhet bëjmë armiq. Mos e kam ke afërmiteti. Unë me këtë afër flejm, krevatet jemi komshi. E kupton, po du mi bashkojmë. Mos dum vetë. Bëjmë sikur zihemi i natë vendosim një paravan në mes, po s'kemi ku ta gjejmë. Që ti s'm shef tot aty afër unë. Po pse po? E tutat sot, a? Tutat dhe atletët. Po e di se unë i thash Andreas. Ja? Disha më shku me i Jo, thonë i thash unë që do t'i thush njerëzve kështu, po, tha, tako. Sa më pa më plevica këtu. Kuste. Edhe qa po thoshim, Lali? Për gjyshin të. Ashtu të. Tani, a ishte iluminist, ishte poliglot, dinte 10 gjuhë të huaja, flasim 1940 tani. U mor me politik, kishte të studiu shkenca politike edhe teologji në të njëjtën kohë. Tani, erdhi ai se po flisnin për këtë kauzën, si e ha në loj, domethënë. Ishte adeptar, si që ishin burrat të asaj kohe. Dhe për të ndihmuar miqtë e vet, edhe kishte ca principe, u kthy. Nga profesor, ishte profesor, jepte gjuhën e huaj, persishtën e jepte në Bari. Ishte edhe shkruante edhe për tema të ndryshme. Erdhi që të mbronte këtu, gjithë miqtë e vet mos t'i linte në baltë për hir të politikës që u bë këtu kaos total. Kupton? Dhe më kujtove ti tani që më vjen keq për juve se ja lidha me këtë. Që për me e këshu. Dhe ai vinte keq se i thot Noli, se ka qenë mik i ngushtë me fan Noli. I thot, babë, shehu, mos shko tani, i thot ky në Shqipëri, se s'është periudha. Jo, i thot ky se kam lënë ata miqtë e mi që ka nevojë për mua. Edhe tjetër mos jetë periudha. Do më thënë dhe do më bëjmë sa ndryshime për mirë. Kur erdhi, nuk po të zjate më shumë. Këtu situata ishte kaotike, normal. E pësoj që për të shpëtuar miqt, e hëngri vetë. Se u pushkatua, i vran dhe Cunin që ishte dekan në Tiranë. E që të them, do me thënë. Kjo gjëja, do me thënë. Njeriu që bën sakrificë për ta lidha. Ka njerëz që janë të besës, ka njerëz që këshu, po në i herë dhe ata e pësojnë prej sedrës madhe ai, se ishte shumë mirë aty ku ishte ai, si mungon të gjë. E kupton? Po në Tani, unë e vlerësoj të gjë, po si gjyshi. Të gjithë, jo, unë nuk mere më, sepse pëtale i Frederiku, kër i thash jam pa as majtas, as djathtas, se familja ime, kur kishte këto, i ka kalu para shumë brezash këto gjona. Kupton? Dhe neve nuk kemi fituar as nga një lloj partie, as nga një tjetër. Gjithmonë
jemi luftuar për kundrazi. Dhe edhe tani nuk ka ndonjë ndryshim, ka ndryshuar viti që jemi 2020 kusuri. Nuk thuhet kemi luftuar, kemi dhënë. Kemi dhënë. Unë për paraardhësit e mi them kanë dhënë, i kanë dhënë Shqipërisë, kemi luftuar. Luftuar tash? Jo, nuk ka luftuar, s'kanë qenë. Jo, po nuk e kisha në këtë kontekst. Ata kanë dhënë mirë, ka shumë drejtë e Randi. Por, kush ka dhënë? kur themun që të lidhi ty idenë tash, nga kjo dalim nga ajo e puna që thot, ju jeni kot që tha Frederiku, se kur s'jemi asnjë, s'keni bërë shkollën, s'keni bërë këta. Jo, ma unë e shikoj kështu, se unë jam shpirt i lirë, jam njeri i lirë, që po ka pa mas njonit, ka pa mas tjetrit, ato të mijat, bien poshtë, hidhen poshtë pikpamjet e mija për jetën që kam unë. Sepse dhe aty nuk do gjej veten, ke ky grupimi, as ke ky tjetri, nuk do gjej. Pse do thuash ti? Sepse që të dyja kanë gjëra që çalojnë. Kur shoh që çalo këtej, çaloan ne zgjet të gjej një rrugë që është asnjanëse. Kush e keqa këtu për ta ofenduar tjetrin? Është kota. Apo thjesht hajde u gjet. Dhe i bite në këtë rast. Frederiku është për të vënë re, sepse ai duket që ka një bllëf shumë të madh me njerëzit që janë